Rito të kemi edhe rishit të Borës shumë shpejt. Po. Tani? Ok, falimderit shumë e mira për krejt këto informacionet e motit. Tash që kena në radhë? Tash që kena në radhë, që kena në radhë kalëzërani, ose më ne po folja. Ok. E kemi Natalin? Kena pjesën e preferu me të anën e nërë. Po, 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 gjithmonë, së vërdhë. Natalia, mirë më nxes? Hajde, hajde, hajde. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Në zeza sot Natalia. Po, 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 po dominon gjyra e zeza. Nor na e ke pri, shu del jashtë. Mirëmëngjesi Natalia. Shumë do të dofesh Natalia, që a kena të tretë në sport. Shumë e nor, edhe jo gjithashtu. Mire, këshu njës këtë edicion, për dhe një mojë me një sport që në e zbarë zëftyrën, a i gjodës, ku gjodisja gjisria Krasniqi kam byllur vitin 2023 si lidere rënditjes botërore të gjodës. Një arritje shumë e madhe për Kosovën, pa dalim. Unioni Evropiani Gjodës ka njëftuar pra se kampionja olimpike distria e mbylli këtë vetë sukses shumë që e kështë në vendin e parë pasi ka grumbulluar 7.715 pik pra norma olimpike po ashtu duke e bërë që të rënditet e para. Vejtë të cekë që Krasniqi që ka filluar këtë vit duke marë medalje në e artë në atë të Paris Grand Slam, ndërka që ajo fiton edhe medalje, ka fituar në fakt edhe medalje të tjera gjatë vitet, ndërsa tash do bët gati për Olimpiadën e Parisit ku sërish pra synon të fitoj medalje e që nuk kam dyshim që do të fitoj edhe një medalje. A, e së mungën. Si që e kemi cikë paka shumë, thuaj se gjdo emision, Edon Zhegrova me të vërtet ka pasur një vit fantastik tek skuadra ti lëllë që bën garë në elitën e futbolit francez. E këto mas mirë nga ka dëshmu dhe vetë Ligue 1 pra, elita e futbolit francez, ku ka zbuluar statistikat për këtë vit pra që po e lëmë pas vitit të 2023. Zhegrova është pjesë e top 5-shëve në dy kategori, pra a i rënditet i treti të lista e asistimeve, pasi që ka 8 asistime, derisa të kategoria mësë shumë të driblimeve të sukseshme, Zhegrova është i 4-ti me 89 pik. Duke bërë që Zhegrova me të vërtit të ketë performansë fantastike, po ashtu edhe të pjesa e golave, asistimeve, ku mësë të harojmë që kemi edhe një ndërlojtartë më të mirë në botë Kylian Mbappé atë, i cili vece prin listës si gjithmonë, mirë po prapë se prapë këj afrimi i Zhegrovës aty është me të vërtet një knaci dhe një krenari shumë e madhe për gjithë Kosovën sërish. Po kaloj të një lajmë tjetër interesant, ku presidenti skuadrës rumune Rapid Bukuresht, Dan Suku, ka njoftuar, në fakt ka qenë njoftuar të kënjë medium në Rumani fanatik që quhet, atje ka të reguar që Ermal Krasniqi, pra sulmuesi nga Kosova, ku ne kishëm të skuadra Balkani diri në janar, pasi që janar vendosi të shkoj në elitën e futbolit të Romon të skuadra Klush, presidenti Rapid Bukuresht ka thënë se ne e kemi transferuar pra Ermal Krasniqi në të skuadra jonë. Krasniqi atje do të marë 200.000 euro, rroga paga e ti, kështu të pak të në ka zbuluar edhe me djumi, diri sa edhe do të bashkohet me bashkëlojtarët që i ka te kombëtarja Kosovës, si që është Albion Rahmani, që vëcë është pjesë aty, si dhe Florent Hasani. 200.000 euro në vetë, apo? Në fakt, 20.000 euro është paga mujore, e risa aty dhe i në vetë. Super, super. Po, pa titër. Zbonon ku? As një pikë. Ndërka që dhe si shkurt, po i ciko dhe që dje pra vëcë filloja jo gjiroja e fundit në Prince Cafe Superligën e Kosovës në basketbol, pra gjiroja 15, ku skuadra Trepçës ka dominuar tërsisht ndeshjen me Istogun duke e mposhtur me rezultat të thellë 106-65, ndërkaq edhe Sigal Prishtina ka luajtur ndaj Proton Cable Prizrenit, ku e ka mundur me rezultat 74-71, shumë pak pikë diferencë në gosht. Sekundat fundit, Ardi Hajdari u kanë të jepë një trash, e për pak të barazur në rezultate, po, për fat, nuk pat kosh. Kaloj tutje. Edhe për fundaj, u konë dramatika të sekundat e fundit, kështu që ishte me të vërtetu e rizatëshme, e po kështu. Ndësha jo e ka bërë edhe më të mirë. Për ndryshe pra të Ipsha vitëse ka përfunduar pra vendin e para, i sogu dhe fundit, Prishtina për ashtë vendin e 4, për të kejbël Prizrenin vendin e 6, kështu që këto 4 skuadra e kam përfundu për këtë vetë, dhe i risa dhe sot kemi ndeshe tjera, po pas kronikës i cekëm se cilat janë ato. Pa tjetër.